ونحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندروار نتسبكتوار نازل تبرانيشن فارقا كيش فالندريمة لابدريمة فهولة أبريمة ينفر الله كليو سنتون بدن الله نفالندروين أما دروين ونبتن بريتي فالي رندين تركوين كيوزان الله نقاف كورش ونتخون دعتش الله ألن هون يا نقاف كورش ومن دعوزاي دشمون ودكاروين سبتن الله ومشت الزد كليو سيتسيس dhe dëshmojnë dhe deklarojnë se Muhammedi alayhi salam është rob i Allahut dhe i dërguar i Allahut. Të nderuar, Allahu i Lartëmadhërisëm në Kur'an i Kerim, gjithësisht në një sure që quhet Suret Shura në Kur'an, ajeti 30, kështu na thot: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم." شفار دطت نكتا آيات شا الله أدن مسنية لتشوين لدي غير برشكا إك أشبال فاستيش نحن شكيبو تفسير لغت كومنداتور تقرام كو آيات كالت بي من دليل كالت بي من فاكسي تتلق إغداسي نيرزت جات يتسدوره dhe Allahu i Lartëmadhëruar në shpjegon se çfar kuptimi kanë fatkeqësi. Në surën Bekare, surja e dytë e radhitur Kurani i Kerim, Allahu na e përshkruan gjendjen e njerëzve. Thot, në raport me fatkeqësinë: "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin." Allah ka thonë, pa tjetër kemi një sprëmbu njerëzit. Në më thonë, nuk ka njëri i cili linë edhe jetën në këtë dynjo, në këtë jetë, e që do të shpëton pa sprëmbu. Allah i Lartëmadhërisëm, Kur'an ka thonë, e hasiben nes, e një të raku e kalu, amen, në umë la juftenun, më slogarisi njerëzit, pse kanë thonë, ne besojmë Zotin, edhe në barej puna, ata nuk dëspravohen, ja, dëspravohen. Po Allah i Lartëmadhëruar për me nga të regu, për me nga ngushlu neve, nga ka të regu. Se para neve Allah u ka spravu për nga berë. Para se me nga spravu gjinin e rëndon për njërë zëvune, Allah u i spravu në të dashurit e berë, për nga berë. Për nga meri a.s. për në hadith, أشدُّ الناس بلاءً الأنبياء مسشون في الله وشي كسبرهو يم في نمار باستاي نيرز تمير اذن جايشن الله قطن قرآن سورة نبي ني فاتيتا كمي نسبرهو نيرز ني ديشكا نغا فريكا نغا فون مشون فريك سمت فريكو الله شون أتهر برفندن يتا أيو فريكا الموضي
Çka thihet njeri për një moment, ajo frika e ditës kiametit. Ajo frika e madhe që të regon në rohë shumë, është shehe kiametit, që edhe nona e madhe ka përmendurat e largon edhe e gjumë të mire dhe që e ka më të dashurin të tjerë. Nuk po thuj Allahu për atë frikë, po Allahu po thot nga sprova që i sprovojnë njerëzit, kemi një sprovu diçka me frikë, me dhe khaw, me walgjua, me uri, wa naksin në emuaj, kina mja paksu ka njëherë pasurien, wa lë enfus, edhe me marrën e shpirtave, wa të femerat dhe fryteve. Disa që t'jallën fryte, e kanë komentu prej të sirologëve, sa është për qëllim, fëmi Allahu për t'i merë. Dhe me thëmë, në vdekja është t'mire, fryte t'u ka thënë është për qëllim, ajo vdekja është pa të meron, është pa vështirë mu përbadu. E, Allahu pra në këtë ajet në ka shpihu se, nga sprova, nuk mund të ikë edhe të shpëtoj askush. Po mirë, sprova ka e kanë burinin. Sprova, ka rjeve në to, a ka ne shkaktarë, si ko zrundja, mjeku problemin matë madhe kodë smundjës një agjit shkaktarën. Kur t'ja gjon mjeku shkaktarën e smundjës, a ja gjon edhe ilaqen. E mirë, shkaktarën sprova, e kush është? Allahu i lakë madhëruar në ajetën që e fillova fjalimin, po të regën se kush i shkaktën sprova. Ua me e soate ku min musibetin, fe bina kese vet e i dikom. Allahu të thëmë, nuk ka sprov, edhe nuk ka fatkesi, nuk ka e keqe, që e godet njëriun, që e gjon njëriun, e mos tjetë rezultat, produkt i dorës vetë, që e ka bo vetë. Me fjallë tjera, sprovat që nga godosin, si në shëndet, si në pasuri, si një, si gjdo kun gjatë jetës tërë, sprovat fatkesit, shkaktor, Allahu i lartë madhëruar të thotë, janë gjynohet e juve. Thjesht, gjynohet, plikat, zezat, mëkatet, lëshimet, qka i bojna, ato janë shkaktar që ne sprovohemi. Po mirë, pash jemi të sprova. Allahu në Kur'an dhe të suretul Enbiya, wa ne blukum bi sherri wal khajri fitnetun. Allahu të dhe, në hajr, në mirësi, edhe në fatkesi, ka sprovë. Në mirësi, kur kush nuk thot një më sprovu nëse kam fitu që të mujë mirë. Kur kush nuk thot një më sprovu se që kjo vetë ka qenë shumë i bereqetëshëm, shumë i begatëshëm, viti maj sukseshëm biznisin të që kjo ka qenë që kjo vetë, 2008, 2009. Po mirë, ti do të me thonë, Elhamdulillah, që viti 2008 ose 2009 ka qenë viti më i sukseshëm biznesin tem. Po mirë, në moment kur thosh Elhamdulillah, Allahu të kërkon, Allahu është duke thonë tyre, se tyre të kanë sprovu. Ty të kanë sprovu, a ti tjetërit nuk i lasht, a i të shiave, në gjithë me ty në falin që e pak, a i dështoj krej, a më ti fitove shumë. E tash në qatë sprovë që ti ki fitu shumë, Allahu po të thëtë, ti mirë e mësi të tush, Elhamdulillah, që Allahu ma mësër të fitu, edhe me posë sukses, unë e kam edhe obligim dhe Allahu. Që kam obligim dhe Allahu? Me analizu mirë qatë pasuri që kam fitu, edhe me dhlija ato, me pastru ato. Me pastru ato, që kam e pastru? Me nda, prej asoj pasurije, Allahu s'ka lyf shumë. Allahu s'ka lyf shumë. 1.000 euro, 2.5%. 1.000 euro e për 5.4 lejt, ose 2.5%, edhe e jep 25 euro, jep 10%. Pas 3. E me qatë 25 euro për 1.000 euro, Allahu nuk ka thonë që i kome të arrujtë në pasurinë, mosë të tukë, i kome që i kome të arrujtë, po kome të ashtu.